Gjatë vitit të ardhshëm, Qeveria do të vërë në dispozicion të bizneseve dhe kompanive që punsojnë të rinj shqiptar rreth 4.5 milion dollar. Lajmin e bëri të ditur Ministri i Mirëqenies Sociale Erion Veliaj gjatë një vizite në një kompani call center. Gjatë fjalës së tij, Veliaj tha se Shqipëria është kthyer në një vend tërheqës për investimet e huaja dhe me lehtësira të reja fiskale të bërit biznes në vendin tonë do të jetë më lehtë. Buxheti i ri dhe lehtësirat e reja fiskale do ta bëjnë më të lehtë për të bërë biznes në Shqipëri, kryesisht për ata që janë fqinjet tanë më të mirë nga Italia. Shqipëria do të ofrojë nga viti tjetër taksa më të ulëta dhe incentiva më të mëdha për bizneset që transferohen në Shqipëri. Është më ndershme të punosh sesa të rish në kafe apo të vësh basta. Dhe më vjen mirë që kompani të tilla janë ndoshta hapësirat më të mira për të rinjt shqiptar, edhe për punësimin, sidomos atyre që janë studentë. Për sa i përket dyfishimit të fondit të punësimit, Velia u shpreh se do të ndihmojë shumë të rinj të gjejnë një punë. Ajo që ne na intereson si Ministri e Punës dhe Rinisë është dyfishimi i fondit nxitjes punësimit. Duke filluar nga viti tjetër, ne do të kemi në dispozicion rreth 4.5 milion dollar, kryesisht për biznese si kjo kompani që punëson të rinj shqiptar. Unë kuptoj që të rinjt kanë shumë aspirata, megjithatë për moshën 18, 20, 25 vjeç është më së natyrshme të fillosh me një punë shumë të mirë paguar si operator për të rritur më pas, për të bërë një drejtues, ndoshta për të hapur një biznes tjetër apo për të shkëlqyer në fusha të tjera të sipërmarrjes.